Sondétiai lui rágyog a kutó. Sod, to te demonstroj éftén, darsa téma to tiet bipésa, apo pésa et tébrt. Dítus umica ga neje kémiket problém, až na fakt problém globál. Se so kimi pešen, da nasajo šte tepert, kjer ki on tikon ga, džendje emocionale jona, da normalci se jim konsumujem uščime. Prodali so, da prodorim fjolen me hump peš, ki jo fet e konje të ngëlim negative. Unë i vlerësoj afirmacionet, e vlerësoj fjallën edhe mendimin, e di se qëto mendim, qëto fjallë ndikon në gjendjen emocionale tonën, ndikon edhe në resultatin që dojmë të arrijmë. Kështu që nga sot, do të kisha lutur që të përdorësh fjallën, dëshiroj me arrit një peshë të caktuar, ose dëshiroj të kem këtë peshë ultimate, në vend se të përdorësh, dëshiroj të humbi peshë, se qdo gjë që humb nuk është mirë për trupin tënd. Okay? Tash, nëse nuk je e njoftur me teknikën e EFT-s, të t'i kisha lutur të klikosh këtu poshtë, aty është pjesa e parë, ku e bëj prezentimin, dhe pjesa e dytë është ku e demonstroj. Nëse je e lirë dhe dëshiron të na bashkangjitesh direkt këtu, mund ta bësh këtë. E krejt filozofia e EFT-s është të bësh atë që bëj unë, të them atë që them unë. Tash, këtë problematik të te peshës së tepërt e kam marrë si problematik në përgjithësi. Po të kishe bë këtë specifik me mu, do të kishe përqendruar në problemet specifike që janë të te. Por pasi që këtë nuk e bëj, ju drejtojmë shumicës, atë do të marrë si aspekt general. Tash, aspekti tjetër që të kisha pasur dëshirë të koncentrosh është trupi yt. Dhe sa e vlerëson trupin tënd ashtu si që është. Kjo është bërthama e gjendjes tënde se si ti ndihesh. Nëse non-stop i dërgon mendjes dhe trupit se ti nuk je e kënaqur me trupin tënd, atëherë ai signal do të ndikoj edhe në gjendjen emocionale, por e dim se edhe gjendja emocionale ndikon në shpejtësinë e metabolizmit, se si përpunohet ushqimi dhe si shpërndahet yndyra në trupin tonë. Do të kisha pasur të shirë të mendosh dhe të ndish në trupin tënd se ti e vlerëson trupin dhe e ndim mrekullin e trupit tënd edhe pse vaga të regon një numër tjetër. Hapi parë pra është duaje trupin ashtu si që është dhe trupi do të kryoj mrekulli të më të tjeshme. Okej? Okay? Ta shpja fillojmë. Unë po e zgjedhi të dua trupin ashtu si që është. Unë po e zgjedhi të dua trupin ashtu si që është. Për këtë arsye e dua dhe pranoj vetë vetën. Unë e zgjedhi të jap vetës dashuri, të vlerësoj vetë vetën dhe të vlerësoj trupin tim. Dhe pse bëj këtë, e dua dhe pranoj vetë vetën ashtu si që jam. Bile, bile, e fali vetë vetën, sepse e vlerësoj vetë vetën. Tash këtu mbi vetë, unë e dua trupin tim. Dije se si, farë efekti ki kur e thua këtë. Unë e vlerësoj trupin tim. Unë e dua trupin tim. Unë përvendosi të dua e vetën. Përvendosi të dua dhe vlerësoj vetën, para se të humbi peshë. Unë vlerësoj, unë dëshiroj të dua vetën, para se të vinë në peshën time të dëshiruar. Pse vaga të ma caktoj vlerësimin për peshën time? A është më rëndësi vaga, apo është më rëndësi se që ka mendoj unë? Dëri të ne, vaga ka qenë kryesorja në vlerësimin e trupit tim. Nga tash, unë do të vlerësoj trupin tim.
Vaga s'ka lidhje. Vaga është vetëm një numër. Dërsa unë jam për te i numërit. Mrekullia e trupit tim është për te i numërit. Mrekullia e trupit tim është për te i çdo vage. Mrekullia e metabolizmit tim është perfekt. Gjendja ime emocionale ndikon te pesha ime. Gjendja ime në stres ndikon te pesha ime. Gjendja ime emocionale ndikon te metabolizmi im. Gjendja ime emocionale ndikon te pesha ime. Metabolizmi është rezultat i gjendjes emocionale. Këtë është mirë të dijun. Ky është hapi par drejt arritjes së qëllimit. Pesha. Unë vendosi të dua vetë vetën ashtu si që jam. Unë vendosi të vlerësoj trupin tim ashtu si që është. Unë përvlerësoj trupin tim. Përvlerësoj mrekullin e trupit tim. Përvlerësoj fuqin krijuese që ma ka bë ta kem këtë trup. Kur e dua trupin tim, atëherë jam më e kujdesshme në ushqim. Kur e dua trupin tim, atëherë jam më kujdesshme në ushqim. Kur e dua trupin tim, atëherë do të kem më shumë vullnet të ushtroj. Nëse kritikoj vetë vetën, nëse kritikoj trupin tim, a është normal të mos të kem vullnet të ushtroj? A është normal që do të ha nëse kritikoj vetën time? Sa më shumë e kritikoj vetën time dhe peshën time, a që më shumë do të ha? Sa më shumë e kritikoj vetën time, aq më shumë mulët vetë besimi. Sa më shumë të mulët vetë besimi, aq më shumë nga dalësot metabolizmi. Kur të nga dalësot metabolizmi, yndyra nuk përhapet në proporcionet të mira. Unë e vlerësoj vetë vetën. Nga sot e vlerësoj punën e trupit tim. Qëto që lisë që e bën punën perfekt. Qëto që lisë që e bën punën e pagabuar. Qëto që lisë që e bën detyrën e vetë pa e përsërit. Një që lisë e bën atë, tjetra që lisë e bën tjetran. Kemi triliona që lisë në trupin të, qindra triliona. Dhe se cila e bën punën e vetë perfekt. Unë e vlerësoj trupin tim. Unë do të vendosi për trupin tim. Unë po vendosi për trupin tim. Asnjë vogë nuk do të vendos për trupin tim. Asnjë gazetë, asnjë faqe në internet, asnjë dietë në Facebook. Unë do të jem ajo që do të vlerësoj peshën dhe trupin tim. Unë po vlerësoj trupin tim. Unë do të vlerësoj trupin tim. Me afrym fill nga huna, dhe liroj nga guaja. Shpresoj se kjo të ka ndihmuar pak a shumë, të ka bë të mendosh ndryshe, ajo është me rëndësi. Dërsa, puna është normal të jesh e vetëdijshme se sa konsumon ushqim në raport me sa shpenzon apo sa ushtron fizikisht. Kaq për me tani, të uroj një mbrëmje të këndshme dhe shihemi prapë. Tung, tung.